të bësh make-up është art. Edhe unë po lyeja po bëja makiaj fytyrës më të bukur në botë, që është timja. Edhe mendova, thash po këta kolegët e mi ndërkombëtarë që bëjnë tutoriale për make-up, edhe klientët e tyre ndërkombëtarë mësojnë hiletë. Kështu që Lili, me qënë se është e para që sjell tendencat në Shqipëri, mendoj të bënte një tutorial make-up për maturantët, me qënë se online do të bëni dhe mbrëmjen e maturës. Tasi, me qënë se gjysmën e punës unë e kisha bërë më përpara, po ja u tregoj me lafe. Si fillim, do të lueni fytyrën me krem pe fëmikash, pe kësaj. Pasi ta keni luerë me këte, do marim fondat të inën. Lili përdër këto produktin këtu, e kam blerë në pazari, e keni parasysha të djalkën që thretë, qdo gjë një mirë leka. Mirë bo, Lili se merë pe atyre të lirave, edhe mori këte 3.000 lekshen. Mirë bo, kur je njeri mirë, që je njeri zotit, të vjen fati për para. Një të bërë unë janë qiklafe mua bet me atë djalë këndualë më të njohur, që i kësha bërë të amë nuse në 2003-shin. Edhe, nga 3.000 leka, ma dha me 1.000 leka edhe këtë të shtrejnëtën, kështu që nëse doni edhe yve ta merni me të lirë si Lili Tent, shkoni edhe thojni që e njini Feridenët, që Feridea është mamaja ati, është ajo që punon atjetë, e pasërimi kimik në kryqëzimi, mirë? Ta shi, mbasi kemi dhenë fondatinën, do kalojmë tek syçkat, do lejmë syçkat, po duhet të kemi ca kujdesë, se duhet të kesh dorë për pikturë që të lyesh syçkat, se për ndryshë pasaj do dalë si Vasilika, që s'kuptohet, e kalver syrin lartë apo poshtë, duke cikurin zjerin sy të gjakë. Aman për kokën tënde, ti thot dikush asaj Vasilikës që s'ka ber nga kjo punë, se la kokrën e namit la. Ta shi, Lili, këtë paletën e syve, e ka të shtrejnë të fare, se e ka kylie cosmetik. Edhe, unë 5.000 leka e kam blerë, po është pe atyre të vjedhurave, më kupton. Ta shi, unë kam përdorur këtë me dzidza këtu, edhe këtë këtu që kam lyerë sytë. Ta shi, mbasi kemi lyerë sytë, do kalojmë në një nivel më të lartë, nga shkalla profesionale në atë të ustaleshkës, e cila është konturimi. Ky produkti është produkti shtrejnëtë, ma ka sjellë çupekunatës pe Greqisë dhe s'kam tërmend fare që ta arzor për yve, se ta shi... Së da që ju vërtet po mësoni, po sigurisht që si Lili Tent së ta bërtot kurë, se ustaj në banë që asë në mangë, më kupton? Ashtu në basi kemi bërë konturimin, do t'i bëjmë faqkat në gjyrë gura bije. Ta që e keni parasysh ju atë në gjyrë në rozët të letë që merë Maria këtu të faqkat? Maria e ka atë se bashkë me të shosh në pinë pe atyre apave, pe atyre bizon power që të zgjojnë këtë dëshirën seksuale, më kuptonë? Po nëjse se s'dua të mere me lafe pasaj, po ju s'keni punë se s'keni mosh për këtë bizon powering, kështu që po t'ju ndodhet ndo një ngjyrë roza atje, janë një qike e bëjmë këtuja, edhe për nga ana tjetër, shumë mirë ka që ishte. Ta shi, e keni parasyshat të ndriturën këtu që merë në molëzat? Unë se kam atë produktin, po kemi shpëtimin, vajnë e ulirit, se në fund të fundit një efekt kanë. E bëjmë caktu mbi molëza, ashtu, ja dhe nga ana tjetër, edhe një cik të umba, uba, ta shi, e fundit fare që kemi për në konturi, është bronzeri. Unë përdor këtë markën këtuja. Ta shi se mbaj menë se Salek Benza ka marë në Selanik në 2011, po që ledzon, bi... Na me se e thash gabim, moj. E me se ka që do një juve filoni apë një lafe, ta që se kam për vetëm e kam për një shoqke. Po, me qënë se e tregova, po ja u them dhe juve. Ky është ai produkti që të zgjonë afshet seksuale, po të do një tablini. Ja, bizon power, me figur pedemi. Mire,
Pa, ju keqen, Lili, mos të regoni që ja u thash unë, se më bëni me fjalë kota, ashtu të atë të keqen. Tashi, e fundit që kemi, por jo më pak e rëndësishme, ashtë i kuqi i buzëve. Lili e preferon 24 orësh. Do thoni ju pse, po është me zarar kjo punë, moj. Se ja, për shumbull, një kolegja e burit të Vilmës, ditë zeza kishte, i kishte shqarë këmba, pa dash, i edhe e kishte përplasur kokën mune këmisha e burit të kësaj. Tashi, Vilma e la burin për këtë punë. Po ajo kolegja po ta kishte ditur këtë marifetin e 24 orëshit, nuk do kishte ndarë familje, më kupton? Pra ndaj të thot Lili që është me zarar kjo punë. Ja do t'i luejmë edhe buzët. Ashtu dhe kjo nuk le asë nam, asë nishan. Pra ndaj e kam që for, për para se të ikni, do t'ju tregoj më të rëndësishme nga që janë në veshët, se juve bëni atë modelin që mi kapni këtu mrapa me lule, mi lëpini këtu e ju dalin veshët më të mëdha se qikini. Por Lili ka gjithmonë një marifet për këtë punë. Në këtë rast kemi atakun e sandaleve. I luem një qiqë veshët këtu edhe i ngjisim brapa. Këtë marifet ma ka të reguar Angela, se Angela e kishte shumë problem këtë punën e veshëve. Edhe më tha Lili, se mos ja të regon njeriu që s'të flas me gojë të rjetën. Uaj, thash, po si me ti them njeriu, i thash, po që qarë jam unë, lapa qene jam unë, i thash. Pastaj ti e di, Lili pikën më të fort të ka gojën qepur edhe kokën ullër në punë. Kështu që, si lido që do vi pe yve në dyqanin tim, ta kini parasysh që Lili e ruan sekretin e klientit. E jak shupra të keqen Lili, u pasa e bukur që jam sa për më përqen vetë. Ky ishte pra tutoriali për këtë erë, edhe uroj që të keni mësuar ndo një gjëta a irit, se në fund të fundit, se u kam përbërë shtu e abzanatin badjava, se kam argjuar ko, kam argjuar edhe leka për këtë punë. Ajmi më gjithë që tashi në tutorialet të tjera. Ja, dale pritë, post video, enterë. Shumë mira. Shumë mira.